ndërru njët bashkëshortja ikonës Reshat Arbana. Ikona e filmit dhe teatrit shqiptar Reshat Arbana ka humbur bashkëshorten e tij afërditën. Lajmin e trishtë ka dhënë ish prokurori Shkëlqim Ajdari, mik prej më shumë se 3 dekadash i familjes. Mësohet se shkak për ndarjen nga jeta në moshën 79 vjeç të afërditës është bërë një sëmundje rëm nga e cila vuante prej vitesh. Është ndarë nga kjo shtëpi, lisi, dera, tavolina, pasqyra, dritarja, çatia, kasaforta, mirësia Reshat Arbanës që është bashkëshortja e tij drita dhe zemra e familjes dhe gjithë ne, miqve të kësaj shtëpie, teta drita është ndar nga jeta pas një sëmundje të rëndë. Derisa ish parënduar gjendja e saj shëndetësore jemi takuar, kemi ndenjur, folur e qeshur, pa i rënë në sy, por në ditë të fundit nuk gjenim forcën të takonim as unë, as Mira dhe as fëmijët e mi, sepse e kemi dashur shumë fort dritën, shkruan Hajdari ndër të tjera në mediat sociale.